nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Çdo dhimbje ku ndahesh, nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Kur të hym në klasë të gjashtë, një ndryshim do të jetë në vend të mësueses, arsimtarë do të jenë. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjitha bashkë, të mbushur me lotë në sy, selam të mirë s'të themi dot. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjithë në klasë, të mbushur me lotë në sy, selam të mirë s'të themi dot. Sa shpejt kaluan këto 5 vite në shkollë, sikur t'ishin veç 5 ditë e ne do t'i kujtojmë. Sa shpejt kaluan këto 5 vite në shkollë, sikur t'ishin veç 5 ditë e ne do t'i kujtojmë. Klasën që shumë e deshëm do t'a kujtojmë çdo herë, pas nesh do të vinë në zonës të tjerë. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjitha bashkë, të mbushur me lotë në sy, selam të mirë s'të themi dot. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjithë në klasë, të mbushur me lotë në sy, selam të mirë s'të themi dot. Çdo dhimbje ku ndahesh, nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Çdo dhimbje ku ndahesh, nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Kur të hym në klasë të gjashtë, një ndryshim do të jetë në vend të mësueses, arsimtarë do të jenë. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjitha bashkë, të mbushur me lotë në sy, selam të mirë s'të themi dot. 5 vite. Fëmijët e mi të dashur, gjatë këtyre viteve ne jemi lidhur në një shëri të padukshme. Shiritin e dashurisë, kujtimeve, gabimeve, përqafimeve dhe mësimeve që kemi ndarë bashkë. Ky shiri që kemi sot në duar është vetëm një simbol i kësaj lidhje. Tani do ta presim këtë shiri, sepse jeta na çon në rrugë të re. Por lidhja jonë nuk është të fort, ajo mbetet në zemrat tona. Ju dua shumë dhe do të jem gjithmonë pronare për ju. Shko, rrifu, ëndro dhe mos haro kur se mësuesja jote është gjithmonë në ty, edhe kur nuk jam pranë. Ju dua fort.
ndryshe dhe I veçantë, ashtu si duhet të jetë. Kur mos ndrysho për të kënaqur botën, bëhu cili e drejtë. Që përqafëm së kësa? Ti e dritë që gjithmonë I ka dhënë plasës në ndjesi gjatësie. Ky shiret është vetëm simbol, sepse ti mbetesh gjithmonë pjesë e zemrës së tij. Çdo fjalë jote është kuptim I bukur. Të këpus këtë shiret në shumë dashuri dhe kënaqësi të ty. Shimea, urtësia dhe mirësia jote janë të sarë që të çojnë larg. Me e bërë pjesë e zemrës. Ti e zhurma e mirë që na mbush me jetë çdo ditë. Suksese, zemra jote ka vend për shumë ëndra. Lea, butësia jote është dhurata më e bukur që ke sjell në plasë për këtë vit. Mboje gjithmonë me vete këtë cilësi të çon larg. Dielli, me shpirt sportiv dhe humor të rrallë. Këtë shiret po ta këpus, por lidhja me ty nuk këputet. Me qetësinë dhe zgjuarsinë tënde, ke dhënë shumë më shumë se sa duket. Lidhja jonë është e heshtur, por e fortë. Kurioz dhe gjithmonë I gatshëm për më shumë. Kur mos humb këtë zjarr të brendshëm. Elisa, gjithmonë e qeshur, gjithmonë e gatshme. Sot të them, faleminderit që ishe pjesë e kësaj udhë time. Rian, një yll I qetë, po që ndriqon fort. Mos ndalo kur të ndriturit. Bekim, ti ke një zemër të madhe dhe një mendje të hapur. Në fushja jote dhe sa në ty në shumë të tasi në ndërë. Ka qenë gjithmonë balsam për plasën tonë. Ecë drejt ëndrave me të njëjtën butësi. Leonard, je shembull I urtësisë dhe përkushtimit. Lidhja jonë nuk këputet, ajo rritet në ty. E qeshur dhe shumë zemërtor. Shko dhe kryo botën tënde si ti.
me ëmbëlsim dhe mendim. Aleja je ndjeshme dhe e bukur në çdo mënyrë. Rrugët e tua sot të gjithmonë të mbushura me dritë. Sumea, po të në që është pas të takë të në tike? Mua një kjo ngon kujtim. Zdhimje ku ndohesh nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Zdhimje ku ndohesh nga mësusja e parë, nga ajo që na mësoi shkronjat me radhë. Kur të hymë në klasë të gjashtë, një ndryshim do të jetë. Në vend të mësueses, arsimtarët do të jenë. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjithë bashkë, të mbushur me lot në sy, selam të mirë s'të themi dot. 5 vite u bën një ditë, jemi këtu të gjithë në klasë, të mbushur me Faleminderit për mësuesin tuaj. Sot këndohet një kapitull të simfonisë, përfundimit të klasës së parë. Nuk mund të reaguar pa ndarë disa fjallë nga zemra këtij. Unë e kujtoj një ditën e parë kur e vaj në klasën tuaj, në klasën e tretë. Ishte një fillim e vështirë për mua, nuk e dija me gjuhë shqipen. Kisha vështirësi të shkruaja dhe të shkruaja si shkruaj, por jo nuk me lehtë të ndjeja favoritin asnjëherë. Me të rëmë, dashurinë dhe mbështetjen, ju më ndihmua të kuptoj çdo fjalë, të shkruaj me vesh dhe sen dhe të më thoj me zemër të hapur. Ju nuk ishit vetëm mësuese për mua, ju ishit trita ime me një rrugë të tërë. Një zë i butë që më tha të mundesh kur nuk isha e sigurt. Pa josh sot jam më fort, më dikër dhe më e sigurt në veten. Gjatë këtyre viteve, fal dijes, punës dhe mbështetjes suaj të vazhdueshme, kom arritur shumë. Kom pasur fatin të jem përfaqësuese e Kosovës në Itali për gjuhën angleze. Një përvojë e paharruar që më dha shumë kënaqje. Por kom parë edhe se ti je dëmtuar shumë arritjet e mia. Pas të këtë vit fitova fëmijë dhe gjyqja e vitit për klasë të kashta. Një arritje që nuk do të kishte qenë e mundur pa motivime dhe mbështetje të shtuar. Ju mësuese Blerta, keni qenë një shtyllë e fortë për mua. Ka për kam në familjen time. Ju më keni dhënë jo vetëm dije, por edhe kurajë, besim dhe dashuri për ditën e ditës. Kjo është i fundi i klasës së parë, por ju prindi me njohjes që ndjej për ju. Do t'ju mbaj gjithmonë në zemër, si një nga njerëzit më të rëndësishëm që kam ndikuar në jetën time. Faleminderit për gjithçka, mësuese Blerta. Ju uroj vetëm të mira dhe shumë nxënës që do të kenë fatin të keni mësuese si ju. Harrova të them edhe diçka. Kur nuk do ta harroj porosin tënde. Besoni gjithmonë në vetvete, edhe kur jeni në vështirësi dhe nuk mund t'ia dilni ndonjëherë. Nëse humbisni vetbesimin dhe shikoni me kokë të dorë se ju mundeni, ja dilni gjithmonë. Me shumë dashuri dhe me njohje dëron ai. Shumë për çfarë? Shumë për çfarë?